Shumë larg pamë si janë kanë. Edhe e kom lyp autorizimin të Nik Gjeloshi, a muni me përdor, thom, emnin tam. Më thot po, edhe unë e marrë e shkruaj një dram satiriko humoristike. Edhe ja shkruaj. Kërlogos e Bjeloskja, duam komun tjetër nuk ka. Bjeloskjaja, Kërlogoshi, kryetari Nik Gjeloshi. Ja po vinë këta qeverisë, për Shën Lëgjurin, përfaqësuesit e Malësisë. Si ka hije u prima i pari zavens krye qiqe, qiqe, qiqetari. Kur në fjalën i thonë lumë zotnia, prej ju sot shumë pret Malësia. Ja fillon Frani e thot, po ja filloj s'di pse vasjell. Nuk e kom korr ata që kom mjell, pra me gjithë shpirt kam punua për me zero më keni notua. Kryeqytetari i Podgoricë, për Mugoshën atë, u nis thot drejt në Malësi, por ju desht mu kthye ditën Kolçeviq Ave Mari. Do çmime me i korrigua, jem të ju kuptua. O, i rrugë me ba, dy rak me krye, e mor Jasharin në krye të konikut me i përkthye. Por rrugët e ti shkuan të bosha, se ju desht mu kthye diç të dinosha. Ja përcjelli përshëndetjet e tij të ngrohta, punoni thot me koka të ftofta, çka i përket debat për region, sidomos janë saj për komunë, me fitua kini imun. A din more shëtana se mos të kishin janë të hunë, s'ki me lekun bar, prej Veleçikut e deri n'Tivar. E pra na për ju shumë kem punua, stadiumin e qytetit e ken rinovua, hallën e sporteve e ken ndërtua, bile, bile i kem ba do investime t'rana. E shehni mjedis Tuzit si ja punua fontana. Arkitekti as ka lyp para, sot a Tuzi si Ankara, bile kisha me propozua këto dy shehre mu privatinua. Atëre gjykojnë dhe e drejtë.